bune, Sana. Ce-o? Băi, capac, lag. Să-și mele și-o video, ne? E cum, ciu. Am avut un băi capac, lag. Pac. Mira, bă. A tu, ce băi și-a mea tot, și-a mea la telefonul, ce-a avut aia. Aia cu un catastrof. Pe, nu-i dicam. Ia. Ce-a mea? Ne-ați șpiești, ne-ați șpiești, ne-ați. Bă. Rui să ne ție drag pe mat. Aici am tu ard, Amita? Mhm. Sunt pe acolo arda. Mă, pe tu ce-ți calași? Ce fac calași? Uuu, apă ne niștează, te-ai dropă. Am ieșit pe dropul ta lila. Nu, unde cam lila? Te lași gold. Dankeschön. Dankeschön. Bitteschön. Pret, shui? Ce, ala ne? Ala ne, ala ne. Cik ne ești? A mon shto një tjetër, Dreamer Dona. Më fal Dreamer Dona, ha? Ta zemrën. O, që ke pas krapet dhe gold. Një qim plumsh. Ha. Ku e gjithë, e? Në shpim rana. O, mă, stai ca șom, taci. Mita. A, mita, bro. A scădut alia, așa. Să că să... Ei, în rază. Mă scam, mă scam plumb. Tu cână, el nu e până eu. A, nu e așa. Asë një një plumat barda, vallë. Ate se komune, hecë unë të dropi. Që hecë ku e kena një motor, shkojnë me motor. O, du farës. Hop, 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 hop. O, haqë se graj. Dropi, tani dropi. Ju graj të se... Tja, fajna, së pëdim ju grafi me të. Tani dropi unë e plumat gjelë. A i kia 200 bol? 200 plumat barda, a i kia bol? Po po. Për... Për rase kam. Rase ishtes? Ah. Ku jem plumat barda? Për edhe shpak. Oh, për që ti dropa kajt, shajze. Qëm jam 100? Jo, 100. Ta dhejl qaj. Jo, se shumë i ki drop. Shumë i ki drop. Gjusën. Gjusën o. Jetë mërë. Gjë më kam bëllë bëllë. A e që e dronë? Kujt për mërka? Kujt për mërka për dhe vëja 50 lumë, e? Po, ka komën si... Qëfar në gjyra? Ashtë nga gold? Komën si e ka atone? Jo, ma e gjelë bërt është. A e gjelë bërt? Ha! Shpi? Që që përsh? Ku, sa e këm kapë? Që dropën ku e kena atje e? O që të duja? I ski për paska, e dush? Në të O, dhe ti Ju ti i ke mit Po mitë ma shvet Po s... Kështu i marrë që ato që i drop e te Që ati e drop e, përshosh? I ski për lila, pa që te A dhe një është, a një është Për mas Që që këmë rrëna është? Jo së më rrëna E që bëjnë një një pushë të fort Ja, e lupë Me i... Iki A ka një një shtatë lila Për dëvë lila ki që të mërë A, për të gëllë dhe pasë Jo, për mëjmë rrësi A, për të gëllë... A, rrësi Jo, më se kam gëllë
Asta am scumpat. M-a spart mai plumă doar eu spasca. Eu. Adu-mi te drop ai aici. Nu te tași cu te drop i mare. Să-i cam trage na cadă ta nou, nu a plus. Șabo. A pus și tu una. A pus și tu. Da, și tu pe plus. Poduș cover, ha? Oh man. Qon ka bëhet bre gjatë 50 e mes kom edhe pëm këthen që shdo. Drone, shko të alti një ati. O mirë qa. Qa është e bë? O, 4 adrenaline i kom. Edhe une. Dhe më thonë 2. A ki 3 jetë. A? 3 jetë a ki. 3 vija. Ha, që një njëtë shumë anë është. Shpi. Jashtë. Mare bici, kec bici. Mare lupin. A ka plumat barë, që s'ka dropi une. Që që së gjetë. E s'ma të dropi e një qenë këto? O i ku gjetë. Hec, unë s'pë përdore i këtë Razorback, klima të barë s'pë përdore, vishë me okon e një shtatë. Merë. Ani, mire bazook, a di shumë marë bazook, po në dit night tank. Ja, be fatja, së s'ka tank, zbesoj që e merë një këshë. Si janë qështë, si janë qështë trejime be këta? E që qua? Që e përmasja? Që e plumë të raketës për... I kam jo 4 copa. Që qua bazooka? Mrena. Që kjo FHJ... FHJ 8 majt, apo? Po që ajo ki... Që e që i kje e pas 4 plumë? Burra mdoket. Që i kum drop di shka që për lilla për armë mdoket. A jo së mdo. Okej. A po shumë për në zonë. A i edhe dy pas kanë metë. Aha, vetëm e një, se një një kam delë qështë. Të mitë me sakitë. Të mitë me shodush. Hajë, të një përgjallonë. Jo, majde, hajde dhe ti. Për më nësëm ki. Ku është ma? Jo, jo, sa ku. Se ti. Ma largë. Që është? Qështë atje është? Ku është? A pove? A mjëza ju, valoja, se këm po... A se akum nuk menën, ma nuk të lipa në i poshtë. Vetëm një herë, roka dhe ki fillu. Po, a? Valove. Kënë 9 kills, të shatë 7 kills unë. Mirë, po kënë mujtë ma shumë. Killet në enemy, killet në terror squad. Shumë e fort që kjo, ha? Që kjo e lojës është të që pëtët. Victory mission completed. Të unë ala po më qëtë. Qëtë shash. Jo të unë u kryjë që tash. Ku ka kena shku vëtëm drejt pas këm hetë. One more minute. Tërëm pa para para tararararen. A dhe bëne ikse malden? Aj aj. Një për të lejtë dhe. Elektrajshën e pas në ngatë. Kof kismet. Faleminderit. Skina. Ma ka lëshu muziken. Co muzik? Elojës. Ma prit vish pak. Mirë pra shihemi në videon e arshme.